Lidhja demokratike në Ferizaj ka reaguar publikisht duke kërkuar sqarim prej komunës së Ferizajt pse kryetari nuk po shkarkon tre persona, përfshirë nën kryetarin e komunës, kryesuesin e kuvendit e shefen e prokurimit. Sipas Flamurit Strefit, edhe vet kryetari i komunës është i përfshirë në këto keqpërdorime që po përmenden. Për DDK-n e Ferizaj është shqetësues dhe i papranueshëm fakti që kryetari Aliu viteve të fundit ka zgjedhur heshtin duke pas parasysh shqetësimet e mëdha që kanë qytetarët, duke mos u marrë me ato shqetësime siç janë mbeturinat, qend ndacak, siguria në qytet, por edhe rasti me kompaninë pastërtia. Kjo heshtje e kryetarit Aliu ka vazhduar edhe me rastin e ngritjes së akuzave ndaj nën kryetarit të komunës për keqpërdorim detyre, për ndaj kryetësuesit të kuvendit për kërcënim, si dhe ndaj shefës së prokurimit në lidhje me dallavejet në një tender. Si DDK kemi pritur që kryetari i komunës të marrë masa dhe të bëjë lirimin nga detyra të këtyre tre zyrtarëve, por jemi befasuar që kryetari i komunës jo që s'ka marrë masa ndaj tyre, por as nuk ka mbajtur qëndrim lidhur me këtë çështje. Heshtja e tij na bën të dyshojmë se prapa këtyre qëndron edhe vetë kryetari Aliu, duke nisur nga fakti tashmë po çarkullon një lajm edhe nëpër portalet që edhe vetë kryetari Aliu është në bankën e të akuzuarve. Ndërsa nën kryetari i komunës Lulzim Aliu ka thënë se këto akuzat e LDK-së e të tjera partive janë e gjitha politik. Problemi tash i akuzave, i jaktakuzave, i pretendimeve janë çështje që manipulohen politikisht. Edhe kjo është për neve është e qartë. LDK-ja me ngrit këtë temë, me sqarime, me kërku sqarime prej kryetarit komunës, sa Gjem Aliu, ose prej me, ose në gjajshëm, kur aktakuza është e bazume komplet për kohën në të cilën ata kanë vepru edhe kanë punu. Londa është e vitit 2016, do më honë në qeverisë e kërneski me qenë. Është lënd e LDK-së, që se tash e shumë politikisht ata qysh po pretendojnë. Sigurisht që një aktakuz që e ka bo një akuz, një padi që e ka bo dy deputetë Republikës Kosovës nga Ferizaj të vetë vendosjes, sigurisht që ata kërë e qojnë në prokurori speciale, tendenca është për me akuzu dhe kryetarët e komunave. Për shkak të hierarkisë së menaxhimit të një komune, që dihet që një kryetar komune është drejtuesi kryesor administrativ. Por janë shumë ligje të tjera që e vërtetojnë shkallën e ngarkesave që e ka secili punëtor i komunës, ose i emëruar politik, ose shërbëjës civil. Dhe sigurisht që nuk ka pas material të mjaftueshëm që një kryetar komune, në këtë rast, po flas për Agim Aliun, nuk ka pas bazë për më ngrit një akt padi. Në që fësa ta tentojnë më mishtërmu fjallët e mija në një deklarat publike që e kom pas, unë e kom folë për prokurorin, për prokurorin, i cili ku ka mund me gjetë argument për mu, për një qështje që sëmë ka taku mu. Qysh ka mund me ngrit një padi, një akt akuz, jashtë ta kompetencave që i ka një zyrtar publik, në këtë ras një drejtori urbanizmi, sepse një të pozita për qështjen që është në diskutim për një rënim, një leje të tej kaluar, kompetencat janë të njëjta, si të kryetarit, si drejtorit, domthonë jashtë ta kompetenca. Nuk ka pas as kryetari drejt për drejt, po as drejtori i urbanizmit nuk ka pas drejt për drejt. Dhe tendenca tash politike e partive politike sigurisht është që me bo këtu një farë citate, një farë amullije, që ja, këta nuk i kanë raportet e mira, ose është një citatë tjetër, ose kryetari është fajtori kryesor, në gjashme sepse kjo është lufta politike që këta e bojnë.